nimm du aber schon den Bildschirm. Oh, dann da. Ja, dann schlafe ich schon. Hm? Ja, dann schlafe ich schon. Ja. Ja. Zeig dir das schon. Më mërzi për ty edhe thjesht, po duhet dhe me ndalë se anë me ty zemër. Pse jo, na te dëmë që thjena për njoni për tjetërën. Po jem edhe si jem. Qa arsuja? Arsuja është se thjesht në sam po du me da me ty dhe qa që është ty për ngu. A është shumë e rëndësia veç? Hmm? A është shumë e rëndësia veç të ka tek diçka? A të të mënu diçka qysh? Është ka mënu në sen se s'pu kam qef me morë vesh kur kush për lidhjen tonë. Jo, për e zda më shka qështë du shtë ja bojnë, shka me marrë vesh. Po tha me marrë vesh ose familja ose dikush, a këtën edhe... Te den, veç unë e te njerë për njerë edhe ajnë altë. Jo, vëllo, e për mu bolla më zhanë, ishola, ta një një krejtë. Koko e marrë vesh ka tune! Dhe jo, ti me vesh unë.